Atë jam të shku më lo. Dhe gjë këtu, qa po them? Ta. Arova i që ishte... Kush i ti? Dea dhe Kristi. Leri këtor, vend 3, vend 4. E, nuk quajnë ta. Ua. Ua, Kristi. Are you Kristi? Ua, ta ti që më vjenë për sotin, pëse ma dhe nga pi. Të pi. Dhe ka e shumë. Më ka ngjere vetëm një finale. Kush je ti? Da. Ti? Efi, po ti? Da. I hit u las. Ti në të las. Ti në të las. Në si ti një të las me më Kristi? Dhe Kristi që kem një. Ua ka kamera. Odea, ka kamera. A ti e ti që ka kamera? Janë ku do. Në vërste? Po. Shë ku janë? Ku janë? Një. Ja, po të numërës së kanë të një. Po, në ti, Kristi. Ka e dhe bukur. Ka e dhe bukur, shë? Ka e dhe bukur. Bravo. Sa dja të shu? Feta. Ja, mozzarella. Mozzarella. Mhm. Ua, sa me ka pun të pinkë kokra. E, që një të mirë. Dhe zdoa të ofendoj me njëri unë. Bësha ka, bësha ka, më të ka mu kjo. Delta home. Më dhe shumë të haja normal. Ua, sa pishma bëjmë gjamë për ta. Boda bërë me shenti dhe i qëtën për veshë. Mirë më njësë. Jo. E. Të më ndërë. Një të lazë një bjonda. Një bjënde me së blu dhe një të lanë si zakonëshëm. Një shumë i zakonëshëm. U izaj se dhe puna... Nuk e në të isti thuat. Asa të orë për sotë, po shtatë ka shumë e mbi. Aji, Luizi. Luizi ka fajnë për një qëka. Për si të shofë të. Ma ka i kur njërë së të sikur. Jo, në më dy së të shofë, për së të e mirë dhe janë dhe. Êshtë e apaj shumë bëhen tapë. Unë e thashë, unë njerë bëhen. Tu në shpi? Aha. Po, edhe për mua. Më një bëhen. Po. Më se për desë, kushe ti që të flasës desë. Kushe ti që të flasës desë. Ua, nuk të të të... Luiz! Nuk majmë më se të ndjerë djafi nga tavërinë. E Luiz, ua, kushe ti Kristi më fatë nga dronë. Gjo Kristi. Gjodi Kristi. Kristi Gjodi që ta dish. Ti jo finalisë i 3 dhe i 4. I 3 që i 4? Nuk, më falj. Që i 3? Sepse njëshë dhe dyshë, vjenë.
Kush? Efi? Dhe? Efi që kërcen? Dhe? Një sekund, po marrim një sekund ko. Bim. Po që që e kombë? Ke bark? Që farë punë të? Të dhëmë barku ke pyrë? Êshtë Luizi? Luizi... Dhe Luizi e cënë para mbrapa? Dhe që farë punë? Shkëdhel trupin e ti? Dhe vithet e ti? Dhe që farë ndodhë më këtë? Thot okej, okay, një, dy? Finalisti parë dhe i dytë, të thosh. Okej, okay, bravo! E gjitha. A kërë isi mund të hashtë? Amaruri? Eshtë një të shka për e përfunduar. Ta një këto kom, dhe hami mishin e vichit. Më përpërisë është një moment shumë delikat. Pritë. Akoma pritë. Jo. Nuk është kjo momenti. Oke, kjo është momenti. Marim mishin dhe e presim me delikatet. Elegante. Zonjush. Është një zonjush, elegante. Mos... Qëka të që të sori? Aje, më princes. Lady Diana. Princes Lady Diana. Aje, më Lady Efi. Lady Efi. Prit. Të marim të... Pjesën e pret. E shofim? Po, e shofim. Dhe ma të presim ishim. E shofim me detaje? Sa shofim? Nuk e mbajmë, mund kemë për 20, nuk e ti sa kemë për. Ti botimi, me ato 20 minus 5, dhe gjysë 10, 20. E marim të mishin. Kristi. Me delikates. Ua, sa kam për. Po përdor shumë delikates, ndoshta duhet të bësh shumë delikates. Okej, bëre delikatesën, vazhdo me shpërsim. Mos më shihni u kamera se kam pirë shumë. Ikni kamera se kemi pirë. Ikni, filmoni sponsorat. Mos më ndajni. Kam pirë shumë, do laj fytyrën sot. Sot deri vetja natë që unë fytyrën do. Jo, do e lash ti çka ke atë, fytyrën do e lash. Unë të zhoka. Ua, sa kam pyra. Ura për shumë. Si ka më ti që e ka që shëmëtuar dhe kur pi. Si që Krisi është prapi shumë tuar. O, Luiz. Një prap të latë.
Si s'ke qime, pra. Na. Ka prap. Prap për shkullat. Si s'ka qime prap për bur. A stap nuk i dal në reshi. Pse si del leshi, prap? A stap që jam nuk i del leshi. Prap duket me i lëkur të zez. Dhe pa lesh. Ale, mu. Vezi de tești microfonul. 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 Ai. Pe, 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 pe. Voști microfon. Păi după ce fută. Nu când îți jă cu. Păi, ce că. Te-a detaliat de pa nevoie, mă lui. E. Voști e fută. Mă pretoj să presuș eu. Te pres. Miro, a fa mundësi të lutem? Mirë, hajde, hajde me mua, si gjendja tukës. Mirë, vime ty, po prit, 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 se dështë kanë trukë tu. Prit. Oj, oj. Dijoni, Luiz jesh një kokër legi. Po që e ke bërë loja të ty. 50% legi. 50% njëri i mirë. E mirë. Duro, mos më zi. Më dëgjo se, disi më duke t'ja dhoma? Duro! Më duke si... këshu... Spital. Spital. Më marë më, kua është... Kua është më në zotë më? Să vă mulțumim. Oi, famoso, e rău. Ai scăpat imediat, pompe, se pierde. Fost medic. Fost. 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 Fost.